Exact, și bali na corna baște aia. Eu. Eu ale eu, cu Adon kështu. Ajo. Tinë, ajo. Nëse më ajton punë, nëse se më ajton. Se u kapim kot më kot, kapim se ke vesh të bluzën sot bash. Ta shtoni më thon. Sa më thon greti. Dashë, dashë më thon. Na ja kur duhet me të mbrojt normal, jo vështi. Normal ajo. Grek i vërtetë. Po jo me të mbrojt ashtu për më morë me mendje tash. Ja vetëm kush. Jo vetëm me mbrojt, po më dhon me një se të prodë. Më ngrit nga. Skuna ne vjen homo. Normal që edhe ju do më mbroni dhe unë do ju mbroj. Po s'ki nevojë me mbrojt ti mos kur kush vëllo. Po zoti të kam zotin alt. Dhe vaj atje nalt mi ka dhon tru. Ik çoj që këtu se s'dua, për çfarë s'kupton. Çoi. Mendimi më ka dhon. Eno është lënduar nga ti moj çik. Ç'a do bëjmë tani? Ti çka kemi bë çika marë vëllo? Kjo thot se do se kam tjetrin deçan. A kishte deçan që më thesë? Po, po, marë mo. E ka marrë bu! Ai tha ti porës kishë ti porës kishë së tuj që kom të doshur ashtë? Po kam. Jo jo, nuk duhet ta ki, ai tha porës kishë, kishë që i thë përgjë. Ai tha ti? Më thonë më herët. A më herët. Po pa, nuk ka thonë që dytet. Se unë e ja fu s'kot të ka. Ka përmen, e kam një li diska jashtë. E dina i që i këtë? Unë e kom ditë para krejnë. Edhe kom i orë me datën të. Po ti e din, ti e din se a keni shoqet përbashkët ti. Do i është. Po mamë mamë. Është ndoi. Jo, më fash ti na po. A ke se ke shoqë këtu ashtu? Jo, më shoj. Po kjo ka një shoqë. Kjo ka një shoqë ti jashtë nxënë. Do të shoqë çto më ndodha mës. Mhm. Të. Çelën. Po mamë. Po përmendëm mamë tash. Me shkruajën e parë. Të? Mhm. Ha. Që nga kom bashk? Një, së kone e këtu. A, që nga kom bashk? Me i këzja shë bali nga kom nga bashk të ajo? Jo. Jo, më ka di ku shë. Po jo, jo, së është e. Na, që nga kom bashk? Na, di ku i nga kom. A, së është e ja? Jo, u kom një smaj lobra e të shika. Mos ta fal mua tani. Ja, më fare emrin. Jo, po. Nuk e di a lejohet me përmendje. Jo, a lejohet, po a don kështu. Ajo. Tinë. Ja, po. Unë shum për ato. Ja, ajo. Ato që na kanë bash. E mund vën. Ah, edhe. Shumë atë që kemi ajo. A fola lom ato ajo? Mos ju jep kafe. Shumë atë që kemi. Po, na hajde të skuqim. Legjenda. Po morëm kafe në fund. Jo, po, ata. Edhe për tine në respekt. I love you. Të dua. Zhiv, zhiv. Po zhiv, pështë? Qa, mërë, qa? Jam kompin. Po janë në shëpër me në. Okej. Sa vetin është tash mama? Mama? Vjetë. Sa qdo, a? Vjetë e vjetë të tjerë vinë. Vlora... Që na unë alaj tani aj tipi me x6. A? Me x5. Lior, Vlora ju duhe shumë. Ba, ba, ba. Kja kja farfinizu. Shumë, bro, ta bëjshë e zë bëtezin, bro. O, ajde, bro. Pëtë, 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 ama në umë, në ama në umë. Po, bro. Ku ke këthë ka unë, e se bënke. Hajde të baba. Qysh, rejni, sa? Në gjërë është të hajde të babi? A, e bëa. Hajde, të marrë të unë. Jo, lisoj, Lior. Kishe e kajtë të mabit shumë për njëri, sinqesh, sinqesh për flasë. Bo, ej, bo, se flasë a herë. Kur, ja, ja, nga më. Bena i gjesit, tra në është. Në gjëpër këto, kur të foli kështë të dje që e kam për sërëzisht, dhe s'pët të tam për tësë. Apa, ik. Por njëri ho këtë doj. Kiche. Kiche. Ikse s'man djenë. Oj, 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 dhja e lushnjës. Ngoj që apo të tëmë, kur të foli... E lushnjës e vjenë. Kur të foli, e lushnjës. Kur të foli, diçka të qetë, e po du botë, dhja se s'po të thamë... Arri se po më dhe më barku, kam dhimje barku, si kur më tërna një njëri me thikë, po me zi po rri, po më dridhe trupi. Rri se jam të dita e para akoma, të lutëm. Moshe, moshe një plastik, moj të nëzajt, moj është të profundo. Bre, moj, kje që dy ditë, që ka që për moj plastik. E di, e di. Bol, bre, moj! E di, po moj e mësë për limon. A di që më ka bu që a djebër për dolla. Kjo e gjenë momentin bashko e... Po muve, që mu, djetë. Ja në buka, ja në ajka. Në mu, se e ti më fërtmi që jo njëm...
super i kërtishëm. Ja dhe unë, bre. Ma myti grek i kicën. Ja, mbuk ditën e po, ja ka njësë. Jo këm po. Ditën e parë. Jo këm po, këm po. Shumë skena këm po. Qashtu me punë e angazhunë në kratë, jo këm po. Unë e misionin e kam bërë unë të dyre, këta se janë angazhuar fare. Kjo kanë deci si gjysh, këtu, këtë palit. Si gjysh, kër ja bënë i rinesës. Ti, që i ka mirë. Që të ke, kër ja bënë i rinesës. Ti, që i ka mirë. A e përqenë të atëma? Rinesa shumë e mirë. Gazëri. E përqenë suam? Nuk është kështu që zdena, gëdën? Për nuk folë vanë balam. A që që se të përta të gjërë i mësaj? Kishe gazëri që ka debatu me ty. A bo me musja që jetë asaj, po. A vjerë jem, a jetë shashtrisi. A jo tha, a jem të kvi? Kur jërë mesajë. E shambrafi me të të loma. Mesajëtëna? Po, e ke pa? Të këm pa aty që aty. E ke prejk u zbën. Ty, ti e shumë keq. Zbën qatë. Të ndërhi, të dyja të përlati, i thëjshë e është Shqipnis, dishka shtut. Po, ma, di pse? Se a ju ja fujke. U lezoni. Po që ta? Edhe unë ja futë. Kjo ja futë ta Italis. Se kem dhe gjumë. Po pëse ti me përmenë që e Shqipnis? Se që e i Greqis, ta. Po. Që kjo e Shqipnis? Se Shqipnis? E Greqis? Po, kapi ishte tjede. Ama e koma sot, apo sot e këtan gjithidin? Gjithidin, e? Pa e sa doni sotër. Pa të bëjmë një emision. Offline, offline. Ti shkomis njën. Po. Qa ke e? Qishtu kam i këci suatës, po më pëmësot. A ta është që këcen, mune? A të vi pak aty, apo e ke problem? Ta e rëmeno me paja që këcen një me, është rrisë. Më zi unë aty? Jo. Pse? Dhe pse marë. Ma i natu majtë u lovullt. Shif kë, ma, shif kë. Qa me duhe, më se kecush me. Delikra, delikra është në mëzorë. Po që me këtë kmecu. Ska problem. E këzë, na, përna, letë vjetë. Letë vjetë. Po që do me të themi ne? Po le, me këzonin me rështire. Offline, a? Me nuk është funë në merë. Jo, bre, po kjo e dinë që me bu marë, së ardhë parë, sa bëm ullë po. Po. Së në qëllë. Po pja tje e, të da të vi. Ti po të dush i këtë ullë. Ti që interesuar një këtu. Oho. Po me vrapë erdhe të treja aty, gjujte të treja palirë. Këtë tur, bre. Me bëm të film akshu. Kënë me gjujta unë? Jo, si gjujte ti po ishe ullë për balë, po bëja mua betë. Jo, me mi bëjshu ullë, se ne kishe gjithve. Ullë, apo të dhëm, jo po tonë, bre. Edhe më ullë mua. Së në të takove. Ta Edhe më ule mua dhe nuk më takovi, jemi mirë nga mendja po. Jo, vëllat, thash hajde të përshopi, edhe adhurimi të thash, shoku ki, folë sërëzë, shumë sërëzëm të folë. Edhe adhurimi të thash në folë, porës.